Vire. Më shkërdhefsha, ty të kisha fut në i shkop, në i shkop fshese, në i shkop kështu që janë to, lopate, lavirja. Rëp të motat e kam futi por dhe për pizatar dhe era shia motrën shen. Hapi se drejtorin e bonës pak të mbari karin. Ja kam shi motrën pjellë. Po vemi muzikë, më se më plasin anë mos s'di ma përdor. Po da mi, një vetë aty, atëherë të ashtu. Nuk e internet thot njani, i ka burrë më sa rruj bolet. Respekte për gjithë juve që të më ndjek tani drejt për drejti, unë jam Fari, Fari jam the number one, every day, every night, same, okay? Love you, people, my people from Albania, every country, Albania, Franca, krejt, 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 krejt. Mua par france, speak English, Albania, krejt e i di gjuhët. Po neti karit. S'ke net thojnë to. O kara, nuk jam në shpi unë, ta çu mami, thot ai. Mami, ku je ti? Ku je ti re? Qa bone, ku je me rob shpi, marrë vesh se jam në Shqipëri, mu qi, kështu. Gjyre majmun. Sa shpëtoj goja. Mi kam edhe ditëlindjen sot, o majmun. Oh, everybody to you. Everybody to you. Everybody to you. Everybody to you. Çikire re dale, se su bëre një një. Ku jem në Shqipëri? Si je? Mirë, mirë. Në Shqipëri je? Po ç'u duhet ku jam unë, po ky. Ta fusham birë pra. I kështu. Majmun, i ka do merrem. Hang shkarin, varikarse. A plasi kari si këti dinen ti. Ah, qa kari, thot, kari e vetë, kari jam, kari për buke. Sa haj gjysë buke. Ja rrje që jo audiencës, hajtë fusim që të varikarisi, që të mirë, a qa që kjo. Respekte, ju rritë zoti. Ha jam ma i famshmi në në modër, shive, në ora një nësë, ha mira të qifë sharëp se se pranove. Uaj, kurvë! Kurvë Greqie. Se se pranove live ti qifsha të jep fam. Ma të shkërdhi, mama. Di nata mama. Di nata mama. Di nata mama. Do me fire, do me gjua shetren më fire. Qa ke më, qa ke bili bili. Oh, që ma ka bo zoti rris në në motër. S'ke net, po qa ka i mi bo pillit motës? Nuk e di kodin e kësajt. Nuk e di kodin e kësaj motër qimes. He, kur ta bo zoti rris ta bare rëp shpije. Hidhë për pjetë sa dush, kur s'don, s'don, kur don, don. Nuk e di, a se na qatë kaj, ky ka kaq veta, ky kaq veta, na plasi kari. Nuk di, po rëp të motët dhe shoku ka shumë njerëz mirë. Angjoni. Ha më i mo, futu më i matës. Po mbyllë, mbyllë, po që me mbyllë, mbyllë, njerëzit më ka marrë malli për mu, mu më ka marrë malli për këto. Mbyllë, mbyllë. Se falë tyve të kam njoftë ju, se mos kishin qenë këto, unë bari kari, të isha, ku di ku të isha, të isha pa që i farë, kështu, u që. Më falë se më shpëtoj goja, më falë, për zotin. I fut nesi i qetë me vari karin, si na po se na kanë gjithë me durina. Hati. I marrë për me gjitha të hatin. Rëp shpi ka kalu njona me një auto plak, nënë e motër mu duk si hati, rëp. I shku në paralel. Pa ku e pas nuk kishte qenë hati, po të kisha bo, të kisha bo direkt, hatit me dorë, ta kisha hap krahun. Isha në Kukës në në motër, kush më pasat në Kukës, a pave që kam po në Kukës. Me 63-shin. A do pish apo ta pijun? Po do mbyll, po se nesër atë s'kam për ta mbyll, për inati. Nizë muzikën të ta është. Ha? Nizë muzikën të ta ashtu. Mbylle, mbylle. Me pije një do, ke qive motrën pi. Ah, ja ke qi rob në motër. Rob të motër ja ke qi pillën e motrës muhabetit. Ha më ku jeni ju, ku është fama? A mër pill motra? Në këtë rëmë rëni me ka imi veta, 1.1 nafte. Ma ka po zoti rrisk rop. 4.6. Rëp shpije, 4.6 në motër. Kur ta ba zoti rrisk ta ban rëp. Ha? Ha, ma ku jeni, se se t'ju pa në motër? Ku jeni? Po si ju du njerëzit juve, o shoko. Unë prit se jam i qik që kur dum, se do du me shku me vu me një lloj baze aty ku duan. E masani, e dini vetë, o Mikel, ku je qif shambyth, ku je të baf shallap, ku je më i dashnoja ime preferume, si je një me rim. A, me di se na qave kokën ma për zotin e madh. Po futu mik ne ulu. Hajde. He, e fort nënë motër. E, e fort ishte rëp shtëpia. Ai, Altini. He, pas ke ardhë, pse s'ke qua pere? Pse s'ke qua pere për të punë i gjojë? Pasha rëp të ne kam marru burgun e, po për pres pa fajësie. Da kam kisha dalë me dalë me kohë. Jo, më qa jole është aty. Ka, nuk është jole, më qa jole. Ja më burë qa jole, si qitë motrën. Sa ken haramë i qifshë, jena të pësu fare, o plak pa gjumë. Jena derdhë shu prish fare, si bjen. Respekte për gjithë pozitivat, ju rritë zoti familjen. Ju negativat, ju qifsha nerin e motrës. O, rëp qima! A do a pishket limonatën, mëj? Alo. Alo, Lushnja. Ha më inë, ma pas ka hek followerin e ti? Ha, kurv TikTok-u qifsha familjen. Kush ma ka hek mu followerin nga këto? Nga këto që kam qenë kështu, që hysha në live, ja qifsha familjen, ja qifsha rëp. Ja shkardhefsha motrën pjell. Ta qif fari motrën ty. Respekte. Ti që the fare bole. Oj. A moj të daleshe? Hajde më di se më shtëpi ma bënë burgun malora. Ik më për qa është ky karm kry më, për qa ma futesh na? I ka të pjedhë rëp, shtasim kari. A fillon të arap të rëpshimat. Gucci live, ma more karin goj për respekt. Ha më ku jeni, se t'ju pa në në modë. O, pill motra! O negativa, o rëpshima. I go ti o noku, i go noku se qenë me foto, ik se digjeneri familjen, o pill rëpsh. I ka po mos më ve mu kuror kari, qa, për kuror jam, pill duke më ty. Varikarist. Rëpshim. Kozako ka me më hanga karin. Me më hangër që të pol kari. Pol kari, pol kari, pol kari. Kozako të ta haj. Shumë shpejt. Ka mundësi. Sa i ka gjatë mirë se i bërë reklama, unë s'bëj reklama. Ha i gëzuar, respekte për gjithë pozitiva. Rëp pill negativa. Oh, pill mate, su qiva familjen! Mos mu duk një kënej. S'ka vend tu fare për negativat. Që ka kjo, që ka kjo travestiti Greqis, Dionisia, që emri ka në në Dionisia, jo be Dionis, qivi motrën. Me rrësh në në motra ka morë. E morë me rrësh për këtë shpirtin tem, për këtë sa të pi. Më piva bravën, pjeshkë. Hajde më si qive motrën me rëp shpije. Oj ti, nuk del në në motra, mbyll në bani rëp të motrat. Qive motrën. Sham ka gjetë mua shoku. Pa mirë më sa ta shiko, s'do tjeta me dalë, s'do në vllazë, unë s'jam legen me nxjerr, me zër, me prembes. E kupton? Jo më se ka ka borg, po s'del mër burrë, s'ka hall shumë. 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 Ta që me pidhi somë, zot plagora një nasë, unë mund jam njeri më i fanshëm gjithë republikat e botave. Si shtypi që ke pidh motë, ma mësoni pak në motë, qatë shtypi që to? Qatë shtypi se filloj që ke muzikë? A? Qatë shtypi, karin? Qatë shtypi me vazhdu që ke muzikë, se s'di në motë ma përdor? Okej. Oh yes. Oh yeah. Hey, si ta pas zoti rris. Coming, I'm feeling coming. Që gua kërvati rëpë motrat. Si ta pas zoti rris në në motër. Me muzikë me sene. Hajde tani me se s'ngjohesh. Hajde dil. Respekt, e pas që ka ra TikTok-u plak, mirë ka ra audienca pak. Pas gjuhës giftë dhe mo kush vari karin. Që kjo, e shafëm ka fiksim që kjo rëp. Që kjo Jonida, po do jetë nej... Që nga mashkull, apo qa është nga Jonida? Që nga mashkull më duket, apo ja, jo pas e kisha shëmbulluar. Respekte. Rëp të emotët, i vdek familja rrenë si që kush është më i famshmi gjithë republikat e botës, në për Shqipëri. O ti Vince, se shajte, o ti qifsha motrën. Ua, pshtim! Ua, pill motre! Së shane qifsha familje të vafsha motrën më karë. O plak, o ke frikë nënë në motër. Unë i përshëndesim gjithë durrsakët, gjithë që jetojnë në Durrës, respekti i du fort, tash unë jetoj vetë në Durrës. Përshëndesim me gjithë vetë e Shqipërisë, kudo që janë. A kupton, i ka e pjellë motër me që i këtë pjellë rëpsh. A gjonar, pjellë rëpsh, mos e hidh mo. Rëp të mota dje o shok ishte nami, si ishte flamuj, os disha gjë, isha kajnë ishte. O qia motrën i tup çuna nënë motër, jam njeri i mirë rëp shtëpi, jam i vujtë më por palem dun mu. Me pa kush kozakun, ku në rrugë, o pjellë rëpsh i dhënë.